Jo, ka qenë imobilizim i popor më heret nga diaspora. Apo e vrejnë nëjtë? Sa jo? Për shambull, statistikat e fundis të thotë se as 10.000 veta nuk janë registru në KCZ. Ja, o petër. Pra, ko vakt, ko, ko. Ko, po, e gjitha asumet kalumën, ka një rrani të interesit. Po, që ka bove vendosja në zilet e kalume parlamentare? Ka pos grupet e organizume, që i ka dërgu në sesilin qytet në Gjermani, edhe i ka mbledhë qytetort, edhe ja u ka plëcu fletëvëtimet, edhe ja u ka fut në për zarfa, madje madje ka informacionet që ja u ka pagu dje gjelin, për me i pru këtu ko. E ta shajo, ka pru një situat ku kanë arë dikun rrëth 170.000 vota prej diasporës, kanë qenë për vëvën. Tash, a ka me mëri? Nëse ka qenë ashtu e ka qenë manipulimi. Tash, nëse kena shku me kamerë me gjithë, pësak... Ama, njeri funit në këtë studi që duna mi aspiku pasojat për shto që e deklarove jeti, do më thonë... Po jo, ne i di pasojat. To janë informacione që kanë ordhë. Tashti, fokti që s'ka pos njerëz aty me shku, me ingjizu e më marrë me këto, normalisht, tashti që kanë nuk partit opozitore... E kanë shfridzu vakumin ligjor edhe kanë në vetrim e tira. E kanë shfridzu vakumin ligjor edhe mos interesimin e partive të tjera për votën e diaspor. S'kanë pos asë njerë interesim. Tashti që kanë anë menë që 4 vjetë jenë më shumë. Për një periudhë, po flasim për një periudhë ku njeriu familjes vet s'ka mujt mja kërku votën për dikë tjetër, edhe po flasim për një kohë kur kanë qenë dy kandidatet ma jo popullor në Kosovë në garë për kryeministër, Abdulla Hoti edhe Enver Hoxhaj. Ne po flasim tash me dy kandidat që jenë relativisht karizmatik edhe, po e them kështu, me respekt. Lumjer Abdigjiku ka qenë një pi ministrau matë mirë që e ka posë Ministria e Mjedisit dhe Infrastrukturës dhe Ministri ma korekt që e kemi posë edhe kur s'kemi do mendim njajt për qështje të caktuma edhe politikë. Unë nuk di si duket aj po pafje dyshime e kom thonë me zhjetra herë, mirë po unë nuk e di si duket dhe ashtë ta mon aj tjetë kryministër. Mirë, prej te të lo me bo